Gjermania, Franca dhe Italia kanë treguar dhëmbët në procesin e dialogut Kosovë-Serbi. Tre fuqitë më dha të ëmbës që kanë marrë rol aktiv. Në këtë proces u kanë kujtuar Kosovës dhe Serbisë obligimet që kanë në këtë proces. Ajo që po shihet si shumë pozitive në komunikatën e përbashkët të lëshuar pas takimit që liderët e këtyre vendeve kanë pasur me kryeministin Albin Kurti dhe presidentin serb Aleksandar Vučić, janë kërkesat eksplicite për Serbinë. Treshja e madhe për herë të parë zyrtarisht i ka kërkuar Serbisë njohjen de facto të Republikës së Kosovës. Kancelari gjerman Olaf Scholz, presidenti francez Emmanuel Macron dhe kryeministra italiane Giorgia Meloni gjithashtu kanë kërkuar që edhe Kosova të nisë me procedurat për themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Me qëllim të arritjes së progresit të shpejtë në zbatim, ne i bëjmë thirrje Kosovës që të nisë procedurën për themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe, siç përshkruhet në draft status, ndërsa Serbisë që do jetësojë edhe njohjen de facto. Formalitet përfshir ato ndërlidhur me adoptimin, nuk duhet të qëndrojë në rrugën e progresit për këtë çështje, është në komunikatën e përbashkët të tre liderëve europian. Në komunikat thuhet se janë marrë parasysh komentet e palëve që kanë shprehur në takimin me liderët europian të hendë në Bruksel. Aty përmendet edhe draft statusi për asociacionin, që është prezantuar në Prishtinë dhe Beograd nga pesqja e madhe. Kemi marrë parasysh komentet e bëra nga të dyja liderët e Kosovës dhe Serbisë për statusin europian për themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe në Kosovë dhe gatishmërinë e tyre për të shprehur zbatim. Draft statusi që kemi prezantuar dhe shtyn përpara plotësisht përfshin një mënyrë moderne europiane për të trajtuar çështjen e ndjeshme të mbrojtjes së pakicave në përputhje me praktikat dhe standardet më të mira europiane, brenda parametrave të përcaktuara nga palët, është në komunikat. Montej bëhet e ditur se Gjermania, Franca dhe Italia presin që të dy palët i përmbushin obligimet e tyre. Prandaj edhe një herë nënvizojmë pritshmërinë tonë nga palët që të jetësojnë zotimet e tyre për zbatim të marrëveshjes në rrugën drejt normalizimit. Faza implementuese duhet të avancojë me të dyja palët që kryejnë detyrimet e tyre paralelisht, në mënyrë që hap pas hapi bazuar në parimin të dyja palët të bëjnë diçka për të marrë diçka. Fokusi duhet të jetë tani në avancimin e zbatimit të plotë të marrëveshjes, pa parakushte apo vonesa, thuhet në letër, duke shtuar se nëse palët nuk i respektojnë obligimet, rrezikojnë të humbasin mundësi të rëndësishme. Qëndrimi i tri vendeve europiane të shprehur në këtë komunikat është mirëpritur në Kosovë.